A duhet Albion Ramoni me shku në Premier League? Sfundi në media e ofert e West Hamit, The West Ham Way, ka raportuar se Albion Ramoni po monitorohet si opsion për reportin ofanziv në afatën e janarit. West Ham po kërkon zgjedhje të reja për sulm, edhe pse në skuadër është Callum Wilson, roli i tij në ndeshjet e fundit ka qenë i kufizuar nga trajneri Nuno Espirito Santo, e po shqyrtohet alternativa tjera. Nga ana tjetër, Albion Ramoni po zhvillon një sezon të çëndrueshëm me Spartan Prag, ai ka realizuar 12 golla në 32 ndeshje në të gjitha garat, shifra që tregojnë vazhdimsi e jo veç rasti. Po pyetja kryesore është ai përshtatet ai Premier Ligës. Fizikisht është gati. Stili i lojës tij është direkt edhe luftarak, mentalitet formuar për presion edhe konkurrencë. 25 vjeçari u transferu te Sparta nga Rapid Bukureshti, edhe ka pas një ambientim shumë të shpejt. Atje tregon se ai di mu përshtat, diçka vendimtare për futbollin anglez. Aktualisht nuk ka ende ai lëvizje konkrete, për fakti që në klub i Premier Ligës po analizon nga afër, flet shumë për nivelin ku ka arrit ai. Edhe mos harroni, Premier Liga nuk ta fol. Aty nuk mjafton veç talenti, duhet disiplinë, durim edhe ambientim i menjëhershëm. Po tregom ne ju, është Albion Ramoni gati për këtë hap tani, apo i duhet edhe një sezon tjetër para se me shku në Angli? Për më shumë video si kjo, follow Urban FM dhe subscribe në YouTube.